Incoming or outgoing? Si the se s'ta mora vesh këte? Për të ardhur apo për të ikur e kam fjalën? Për të ndajtur dhe për të përcjellë dua, më ndihmon dot. Eja, kam variantin që të duhet. Po më thuaj, që është kjo mundësi e artë për mua? Po ju jap mundësinë që të bëni tuaj një biznes i cili ofron profesionalizëm dhe qëndrueshmëri, me një eksperiencë prej mbi 4 vjetësh në treg, me një rrjet të gjerë bashkëpunëtorësh dhe një xhiro stabil, por jo vetëm. Klientela e tij është e garantuar dhe gjithashtu vendodhja e tij është ideale. Dhe bonusi më i madh i cili përfiton është trajnimi falas dhe prezantimi me klientët dhe partnerët. Mos e humbisni mundësinë për të bërë tuaj këtë okazion, i cili vjen me një çmim fantastik, atë të vetëm 1 milion e 200 mijë lekë të reja, të cilat do të mund të shumëfishohen në një periudhë shumë të shkurtër. Të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate, marrëveshjen për këtë biznes ju mund ta mbyllni pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Ose për një prezantim të drejtpërdrejtë, na telefononi në numrat tanë 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Dhe mos harroni, EK Real Estate ndodhet atje ku ju keni nevojë. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigur. Ju mirëpresim.